t'i mbushin mendjen Shqipërisë dhe shqiptarëve se ç'a ndodhi në 14 maj. Avokat. Në 14 maj ndodhi kjo. Në 14 maj Sali Berisha dhe Ilir Meta muarën ndëshkimin me vot nga më të rëndët. Muarën vetëm më pak se 200.000 vota. Na 770.000 që merrni. Ta. Pra duke marrë 200.000 vota kuptohet ku vajtët. Ta thonë që jemi forcë prapë me e madhe se morëm 200 e ca mi, kurse forca e Lulëzim Bashën se morë 105.000. Gjoni këtu si petë analiza. Me të vërtet Lulëzim Basha, me atë grupin e vetë, atë partijës demokratike legitime, morë 105.000 vota. Po morë 105.000 vota sepse nuk dolin gjithë Shqipëri. Doli vetëm në disa bashki, e parë. E dyta, nuk bën fare fushat. Nuk bën fushat për të mos marrë vullën e përqarjes, për të mos thënë që ja, na i prishën këta punën e zgjedhjeve nëse, po mos të ishin këta opozit kundër nesh foltores, ne do merim shumër më shumë. Dhe ta zbën përshat edhe të aspekt. Nuk vendosë të kandidata zgjakundi dhe përseri muarën 105.000 vota. Por ato 220.000 vota që nuk dualën dhe që bojkot kundër Ilir Metës dhe Sali Berishës, jeni të bindur që janë të këta 11-14 deputet sa janë të Lulëzim Bashës, aty janë, aty do vinë ata, se duan europianizimin, duan shtetet dhe bashkuarat Amerikës, nuk duan unë gratër, nuk duan ata kriminelit të natyrave që e kanë grabitur këtë vend, e kanë vrarë këtë vend, e kanë plaçkitur këtë vend, si Tyshja, Meta, Berisha, dhe që e tinë 100% shqiptarë, jo 99.99%, po 100% që këta kur nuk vinë do të menë pushtet, se janë të vdekur, që që në këta aspekt, supet analiza, pra kjo forca që duket e vogël, kjo do eshte madhe, realisht eshte madhe, kurse ajo eshte një forcë e vdekur, forcë e vdekur sepse në zgjedhjet që do bënë 2025-ën, as 10% të tyre nuk do dalin me, nuk janë me për deputet, janë të vdekur të kjithë dhe si individa ta janë të vdekur, për mos nizem me radhën me emra, që mund të apem edhe me emra unë, do zgjedhin me Tritan Shqevo, do zgjedhin me Flamur Nokër, do zgjedhin me Sali Berishën i Lirë Metër, do zgjedhin me Palokrat, e tjerë. Ikën Shqipëria dhe Shqiptarët unda përfundimisht me ta, që i kur i buri damkën, Shtetet e Bashkuarat Amerikës, Sali Berishës, non grata, baroj, eshte përmbysur ajo, eshte në varë tani ajo, nuk i njallin me ata. Kjo eshte vërteta. Avokat, ju jeni një si miri politikës e keni prekur vetë, keni qenë vetë aktivë. Brenda partisë demokratike ose po them brenda opozitarizmit, sa ekziston mundësia që këta që nuk mundin do të Berishën të mundin do të Ramën? Sepse diskursi i Zotit Bardhi bashkë me grupin e vetë ka qenë që të bashkojmi me Berishën sepse ne kundështar kemi Ramën. Por ndërkohë që partia demokratike unda për një vendim i cili është vendim non grata i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, është një vendim politikë. Tashmë, sa që ndrojnë këto dhe si e shikoni ju këto arsye? Po, si janë arsye, e kuptoni vetë ju, këto janë sepepe për të mbajtur në këmbë Ilir Metën dhe Sali Berishën. Shka do të thotë? Jo si janë budalejnë këta, duan të mbajnë ata në këmbë, edhe sepse janë burat mirë ata. Ta nuk mbajnë se janë burat mirë, ta 20 deputetet që bëhen me Ilirin edhe me Sali Berishën. Ta i mbajnë se mbajnë vetën e tyre, se e din që pas tyre kanë radhën këta, se e din që dovej kërkimi i paras të këta, të pasurit e këtyre, pas Ilir Metës dhe Sali Berishës. Dhe këta mundohen, sa më gjatë tjetë Saliu, thonë, dhe Iliri, aqë më tutje shtyemi ne, se thonë, do e hanë ata, pas tyre, pas e do një farkoj që ta hamë dhe ne, për jedhoj nuk djetë, të më dhenë, se shikojnë endra, më dhenë endra në djetë, të të populli. Su që këtu e kanë halin, atar këtu e kanë halin këtu e sape. E këtu e sape ata janë të bindur 1000% me një gje, që në rrasë e shë një, nuk betë 10 me Sali Berishë e Ilir Metën, po betë 0-1, sepse ata kanë 0-në e madhe për para, ku shdo që të bashkojët, edhe këto forcat e reja që janë sot, i po dalin disa forcat e reja, edhe që këto mund të mledhin bje fjalla elektoratin gri, ate që nuk vete asna e majta, asna e djata. Sa të marin dhe Shqipria dhe Shqiptarët, që këta duan të bashkojnë vota, me Ilir Metë dhe me Sali Berishën,
Me njëherë, si ato 220.000 votat e 14 majit, ven 400.000 vota edhe ikin shkëputen prej tyre, nuk shkojnë të këta. Edhe ka të garantuar gjithmonë Partia Socialiste, të dali prapë edhe 2025-ën, në rase do të vazhdoj ende kjo mendësi e Gazbardit me shok. Gazbardi për në sapin e vetës, vetë. Gazbardi ju tukën pitë bukur ato që ishte minister i drejtësis i komanduar, edhe me ndonë se mundet vi prapë të më thënë ajo titë dhe ajo ko, edhe los me 10 porta. Do më thënë, tamam shtemun, pa karakter, do më thënë, se një në politikë, ka një loj morali, si do që tjetë. Po nga një nuk le gje pa thënë, kundër tia. Nga anë tjetër, ha dru prej tia, rrjesh si ta ullë janë dasën. Nga anë tjetër, vete i lpijesh pastaj. Pastaj të rrgjesh prapë, e tjera me radhë. Nuk ka hajë Shqipëria dhe Shqiptarët nga politikanë të tilë. Sa mundësi mund këtë Gazbardi ta drejtoj gjithë të grupë prej 23 deputetës Përfshirë dhe Berishën? Për që të drejtojsh aty, ku ka me drejtim aty? Aty e ka marrë Ferrauratën. Aty kush pyet për Bardhin aty? Gazbardi është vrime e fundit e kavallit, të më thënë. Aty duhet edhe kishe një zërë shumë të fuqishëm, se edhe zërin e ka të holë, por edhe zërë të fuqishëm të kishte ku komandohen aty ajo bandë. Ajo që bandë mbushur me njerës të korruptuar, me njerës të krimit,